Olsi Qinami, dirigjent i Orkestrës Filharmonike të Londrës, është i ftuari i ditës së sotme në studion ton. Ishte një moment qelloi një moment vërtet i vështirë hapja e këtij edicioni me një fatkeqësi në Gjermani. Ta ndryshojmë pak. Ta ndryshojmë pak gjendjen, të sjellim disa ngjyra të tjera, siç vera i ka. Ngjyra të ndryshme. Mirë se erdhe në studio. Mirë gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Do të donim të dinim diçka më shumë se zakon aktivitetit tuaj artistik. Është një pozicion ai që mbani i nderuar, është shumë i bukur. Si është kthehesh herën pas herën në Shqipëri e ndërkohë në pozicionin që mbani, sa e vështirë ka qenë viti i fundit pandemik? Pozicioni i dirigjentit në orkestër është shumë i vështirë, ka shumë përgjegjësi, është shumë i bukur, por megjithatë është një diçka që përmbledh, më thënë duhet jesh, sepse je lider i orkestrës, drejton një orkestër shumë të madhe, kështu që ke shumë përgjegjësi nga ana artistike, por gjithashtu edhe përgjegjësi, le të them, nga ana e punës së trajtimit ose bashkëpunimit me kolegët. Është e bukur, shumë e bukur, po është shumë punë nga mbrapa, më thënë. Duket shumë bukur kur shef një koncert, po mbrapa ti koncertit janë shumë orë punë. Po. Ju keni filluar violin, pianon, po, që në moshën 6 vjeçare. Pse vendosët të bënit dirigjente? Po, faktikisht kam qenë për violin për vetëm 6 muaj, pas e ndryshova për piano. Ndryshova... Erdhi një moment diku moshës 17-18, doja ndryshoja diçka, mendoja se piano nuk më mjaftonte, vetëm notat e pianos doja diçka më shumë. Pasi kisha këtë perceptimin ose një dëshirë që nga mosha diku 11-12, kur kisha dëgjuar orkestër për herë parë, më kishte lënë një impresion shumë të madh. E ishte diçka që pak nga pak si një farë urit. Edhe erdhi momenti edhe me këshillimin e disa profesorëve të ndryshëm, si Thoma Gaqi, vendosa studioj për dirigjim. Ky ishte ai moment që thash, ok, do ta provoj, edhe që aty moment pëlqeu, më pëlqeu shumë, domethënë, ishte diçka që shumë, sepse është ta shohësh koncertin nga të gjitha veglat që luhen, pra është një mënyrë ta shohësh nga lart dhe të bësh jo je generali i po. Generali i betejës në këtë lloj. Në anën muzikore, po. Nga ana muzikore, po. E gjithë pjesës që luhet. Si është gjendja e jetës artistike në Londër? Të gjithë jemi, le të themi, ende s'ka përfunduar. Një vit i jashtëzakonshëm i pandemisë. Kur filloi pandemia, është, më thënë, çdo gjë u mbyll, shumë projekte u anulluan, shumë koncerte. Ka qenë një vit shumë i vështirë, po pak nga pak ka filluar. Më thënë, blesë para disa javësh, isha tre koncerte, dhe një nga koncerte shumë i madhë. Edhe shkoj shumë mirë, dhe me thënë, me kufizim të audiencës. Si janë masat që respektojnë, është distanca, mbajtja e distanca, maska dhe vion akoma? Po, më duket këto ditë hapet komplet, me thënë, nuk do ketë më kufizime, po janë në distanca e audiencës, publikut dhe orkestrës, se kjo është nga vështirësitë më dhaja shumë, sepse muzikantët duhet në bajnë distancë. Normalisht, muzikantët duhet tjenë shumë afrë, si do mos instrumentet e frymë, sepse i ndimon për intonacionin, për akustika, pa tjetër, edhe ishte shumë e vështirë, do më thëtë, sepse instrumenta që ishin fund të tungjit, duhet të luanin pak më për para, jo, e më for pak më para, se që duhet nga që nga distanca plus akustikat. Duhet gjetur një mënyrë tjetër të ambientojme. Një formule re, kompozimi loje, për të sjellat... Po, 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 që ishte shumë e vështirë, me gjithatë e shumë e bugrë gjithashtu. Pas një kohë ka shumë gjatë. Praktikisht, do të donim të dinim një pasqyrë dhe karierës tuaj. E keni filluar thatë 6 vjeç, violina, piano, pastaj? Dirigjim. Dirigjim, po, në mes të këtyre viteve, cila ka qënë ecuria e formimit tuaj akademik, por dhe më pas, si vendosë të iknit në Shqipëria dhe pësa? Është një pyetje e gjatë, dhe kështë, sepse nuk është thjesht, unë mendoj, nuk është thjesht rrugtimi im personal
them lidhet shumë edhe me prearjen time, familjen, sepse familja ime, vllai im është profesor kitare në Francë, Paris. Gjithashtu kushëritë mi janë pianist ose violinist në orkestër ose dirigjente kori. E keni muzikën në gen, në deje? Ka, se si ka arë, ka arë një moment kështu. Dhe gjithë jemi marrë me muzikë, dhe me thënë, kemi studiuar gjithë muzikë. Dhe është, kam pas influenca ndryshme, dhe me thënë, jo vetëm nga ana familjare, po nga kolegë ndryshme, nga miq, shok, profesor, edhe, dhe me thënë, kam studiuar edhe muzikologji, po më shumë nga ana ime, si më thënë, dëshira ime për të studiuar, se të jesh dirigjent, duhet të kesh shumë njohuri, nuk është thjesht partitura, duhet të kesh shumë njohuri nga ana muzikologjike e veprave, historisë, është gjithka shumë komplekse. Muzika klasike shqiptare në formimin të. Sepse të gjitha e bëjnë pjesë në gjithë ndërtimin e ndjesor. Pa tjetër, pa tjetër, absolutisht. Muzika, formimi që e ka marrë në Shqipëri, ose që ke marrë shumica në Shqipëri, është ka qenë formim shumë i mirë, shumë cilësor, dhe me thënë, nga ana teknike, ka qenë shumë i vështirë, shumë kërkesa. Pasaj ndikon dhe, nuk e di, është klima mesdhetare, që jemi më ndryshe, jemi më të ngrotë. Më të ngrotë dhe më të gjallë. Më të gjallë, pa tjetër. Pasaj është, me gjatë e unë besoj që duhet muzikën klasike, dhe me thënë është muzikë që është rritër në, ose ka lindu në Europë, ose në Europën përëndimore, edhe duhet pa tjetër eksperiencat edhe Europës përëndimore që të meren, që të përplëcuar, sepse për Shqipërinë është kjo lloj muzike, dhe me thënë, zhanri është diçka jo shumë, nuk e kemi shumë traditë gjatë. Po, sepse është shkurtër, më pak se 100 vjetë. Kështu që është diçka që, dakord, ka marrë shumë nga Shqipëria, po për gjitha të duhet plëcuar, për mendimin, më është dashur shumë plëcuar edhe nga studime në shtetë ndryshme. Francë, në Angli. Ka ndodhur që në orkestrat në të cilat ke drejtuar, ke propozuar dhe keni luajtur edhe vepra shqiptare? Po, kemi bërë. Nuk është ashkollaj, sepse ka shumë konkurencë. Në thënë, që ose jam në Angli, që ose propozoj një vepër shqiptare, edhe atje e thunë, po pritë se kemi dhe ne kompozitor anglez, që duhet gjetur ajo mënyra... Përplotësuar repertorin në balansë. Po janë të interesuar shumë, sepse është diçka që nuk e njohin, se është, kam dirigjuar, është një version për orkestrë violin, arbëreshësime, orkestruar nga Gerti Druga, për bazohet ke Moje Bukura More, o e Bukura Bërin, më nduket. Moje Bukura More. Kënga arbëreshë. Po, jo, është kënga e, më duket e... O e Bukura Arbëri është një këngë tjetër. O e Bukura Arbëri është tjetër këngë. Po, ajo kështë ka përskënduar Vaqe Zela. Edhe kam bërë pjesë nga muzika e filmi Skënderbeut, plisë këshim të shqipë parët sa javësh, një luajtur. Mirë që ishte dhe hapja, si më thënë... E sezon. Jo, hapja që po hapte... Ose po hapte nga... Hapja e sezonit po e quajmë, sëpse dalja nga pandemija... Po, nga dalja nga pandemija... Edhe kështu që... Një sezon një ri. Duhe një... Si rinisje nga e parë. Duhe një koncert, se tebi pak triumfal, me thënë. Edhe mendimi mi ishte duhe muzikë nga filmi Skënderbeu. E lidhja diçka dhe me, si më thënë, prearjen time. Se unë kam edhe pak prearjen nga kruja, kështu që ndoshta më lidhë pak edhe me Skënderbeu. Ok. E vështirë ka qënë të integrohesh dhe të arish pozicionin që mban sot. Them si shqiptar, por ndoshta duhet konsideruar dhe si huaj në një vënd ku janë traditë. Europa është pa konservatore, duke qënë se e ka të ndurtuar, e ka në traditën e vetë. Sa e leta, apo sa e vështirë është për qënë pjesë, për të pranuar dhe për më tepër për qënë në pozicionet? Është vështirë, është e fatë, është e fatë, është e ta kërkosh, dhe me të nafësi, qofse, me ndojë, qofse shkon me perceptimin që unë i di gjitha, ose, jo i di gjitha, po, dhe me thënë, nuk kam me ndoshta. Duhet jemi të hapur. Duhet jemi të hapur, sepse shkon në një vënd që ka një tradit shumë gjatë, është kultur ndryshe, edhe ti shkon ka i vënd. Me thënë, nuk është se pa i vëndi, po të vjen këtë ty.
Humble, e ka, i përullur në... Pas e varë sa do të mësosh. Po, varë sa do të mësosh fat, talent, këmgullje, duhet ta kërkosh dhe fatin. Është vështirë, por nga ana muzikore nuk ka pakt në Britani, për mua s'ka pas asë një paragjykime. Më thënë, qofë se je i zoti për atë që bënd, qofë se të përqen orkestra, ose bordi, ose muzikantët. Nuk kanë para pëlqim komësie jo. Nga vjen. Jo, nuk bëhet fjallë. Si është agenda e dirigjenti? Si është dita juaj? Është do ditë prova, çdo ditë punë, punoni në sezonin e koncerteve, na jep një pasyrë të aktivitetit. Është një përgjithësi kur ngrem çojm gjestë, më thën, pëlqen të studioj, që pëlqen të çojm herët të studioj pak se kam mendjen e freskët. Po gjithkohës, më thën, kam plan, bëj një plan kur është koncerti data tjetër. Çfarë repertori kam, çfarë do studioj, sa kohë do më duhet. Shumica e kohës, domethënë, dirigjentët jemi në studim ose kontakt me muzikantë të tjerë, networking ose prova, domethënë. Kjo është shumica e kohës, stërvitje, ushqim, pëlqen ta mbaj veten në formë, sepse shumë e rëndësishme. Është një punë shumë e lodhshme kur bën provat, sepse nuk është thjesht punë fizike, por është dhe psikologjike ose mendore, domethënë, sepse ke një përgjegjësi shumë të madhe, duhet të reagosh shumë shpejt. Të koordinimit, të gjithë. Koordinimit është një, se ke 60 veta, 70 veta në orkestër, edhe një orkestër e vogël, 20 muzikantë, domethënë, duhet të kesh një dëgjim shumë të kujdesshëm me aftësi. Shumë të mirë të veprës, patjetër, edhe vërsimin e secilit prej aktorëve, patjetër, të cilët luajnë në orkestër. Por gjithashtu edhe komunikimi me muzikantët. A bën dirigjenti në një farë mënyrë edhe regjisorin e mënyrës se si luhat, sepse duket sigurisht sjell dhe shpirtin e vet brenda apo kombinimin e vet kur luhet një pjesë e caktuar. Apo është përshtypja ime kjo? Jo, është shumë e drejtë, shumë e saktë. Domethënë, të gjithë veprat që ne luajmë kanë që quhen dinamikat ose notat ose sa shpejt ose sa ngadalë, pak a shumë do luhet vepra, po secili interpretues, dirigjent që mund të jetë ose muzikant solist jep atë të veten, çfarë mendon për këtë vepër. Si e ka çfarë vizioni për këtë pjesë. Kjo është shumë e rëndësishme, se po nuk pati një ide ose një vizion për pjesën. Që se luan thjesht notat, pasaj nuk ka shpirë, po edhe orkestra e kupton, dhe me thënë. Pasaj, që se orkestra përputhet me vizionin tënë, pasaj është gjithë tjetër. Po përgjithsi, që se ke një vizion, edhe e qartë. E për cjellë, bën bashkë. Po duhet kesh pa tjetër një vizion, edhe ti e shumë i qartë për qa do të bësh. Koncerte në Shqipëri? Pse di ishë përstem të qofim. Para pandemis ishin, do shtetë sa plane, po filloi pandemia, shpresoj. Ja, ende në diskutim këto plane, apo do të duhet të presim për të përkuptuar se si do të... Nuk e di akoma, nuk duhet për të flasë para kohë, si me dhënë. E qartë, për s'ka remenci për t'i dalë për para syrit keqë. Po, okay. Unë do kësha shumë dëshirë, pa tjetër, me shumë kënaqësi. Ne shpresojmë të shohim në drejtimin e orkestrave tona, Ulsi, falenderoj shumë që erdhe për ftesën. Ishte kënaqësi prezente jote, ishte me Ulsi Qinami, dirigjenti orkestrës filharmonike të Londrës, për të ndryshuar pak edhe gjendjen, por për gjatë gjithë muajve të verës ne kemi sjell vazhdimisht në përputhje edhe me ngjyrat e stinës, intervista të cilat sjellin edhe artin, edhe kulturën, përveç se reflektimit të realitetit. Ulsi, falenderoj edhe një herë. Faleminderit. Të gëzuara e të bukura në Shqipëri, në vendlindje.